Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem ngrini pak zërin që t'ju dëgjojmë mirë. Mirëmëngjes. Po. Në fshatin e Rajt, mirë se jeni brazh. Po. Problemet tona në fshatin ton janë shumëta, po tre kryesore janë drita, uji dhe rrugët. Pra ju mungojnë tre gjërat më kryesore. Kemi qyrje pa drita. Po si ka mundësi një gjithë vitin për drita? Nuk ka vënë dorë fare të këneve. Vinë djemi, vinë e gjellë, kujtëm, fjallë. Po pse për drita? Si ka mundësi? Nuk bëhet fjallë fare. Gjërët që në prishën për të rjetërë, njëzit që kemi të murë, dhe do gjë, nuk komunikojnë dorë. Nuk kemi me qimë të mire me veshë. Ujë po ashtu, i thonë 27 vjetë demokrati, akoma nuk kemi ujë. Ndërkohë që ujrat plasin për fshatin Rajt Sutaj e lartë, që nuk kemi ujë, fshatat post përdojnë lavazë e drejke. Ose aty rreth e qarkë burime ujë me shumicë ka? Ka, ama neve jemi përthoj gati 100 familje që nuk kemi ujë. Nuk kemi asë ku ankuemi, do bjem civi, do bjem motë, vetëm gënjeshtra. Zdo loj që velje që ka arkë të ne, vetëm gënjeshtra. Rrugët po ashtu. Nuk dim se që do bëhet. Pra problemet më të rëndësishme, eksistenciale, janë pasgjidhje në fshatin Rajt të Librazhdit, të shmoni jo. Pasgjidhje, në fshatin Rajt Sutaj e Lartë nuk bëhet që alë asë përgjidhje. Nuk na jep asë një loj orientimi i kështetë, ose shtetën që ka qëtë. Po, kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, ku vinë problematikat e jetës qytetare. Vinë me zërin e vetë banorve të zonave të ndryshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem. Me shqetësim do t'a ngrej edhe një herë të problem. Në lidhje me çështjen e pronës, ushtrua, do me thënë, u diskutua çështja e buxhetit dhe kompensimet nuk u diskutuan fare. Po bëhet fjalë për truallin ke shkollë baleti, zoti Bashkim, që në muajin janar ka dalë vlera dhe ne nuk po arrim të marrim asnjë cent. Por të lutem, zoti kryeministër, e premtuat që mandatin e parë 80 vjeç vllai im ka 27 vjeç që ka futur dosjen të kompletuar edhe një herë. Zoti kryeministër, zgjidhe këtë problem, mos ikë ai njerëj nga kjo botë pa marrë asnjë qindark. Atë që kanë takon, truallin ke shkollë baletit. O shtet, po ju shërbim o shtet. Kuptojni gjërat. Po, është vjen me zërin e qytetarës problematika e pronës pa kthyer tek qytetarët. Vjen në një histori njerëzore. Ka filluar procedura kur ka qenë tepër i ri, është 80 ca vjeç personi dhe akoma prona nuk është kthyer. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do të bëj këtë dashëm lejon të flas në fund ndos aspekt. Po ju lutem ti lëm radhë të tjerëve. Po, sigurisht. Faleminderit atëherë për mirëkuptimin. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Alo. Flisni ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Po, flisni. Banoj në Tiranë. Po. Kemi problem këto lokale që kanë të thirrat e pallatit. Po. Na kanë marrë frymën vetë se kanë thirrje për erion velin. Kur do të çliroj këto? Se ne jemi bërë që të lëmë shtëpia dhe fikim për dyert të tyre. Në për çfarë zone e keni fjalën? Në kryqëzimin e Mihal Gramenos. Po. Edhe këta punojnë natën, këta nuk bëjnë. I hedhin dhe me turina, kemi 3 ditë lafi që është në zirë nga kanale dhe ujrave të zezha, na i kalon para palavit, asë vjenë tolë si pashkjake, asë njeri nuk përgjigjet për të punë, dhe që taj kemi kurizme, edhe nuk e di të shi, edhe ku të lidhemi. Si është për këtë mora që ta bëjtë si publike. Po dhe unë ju falenderoj që ngrini zërin për këto probleme që shqetsojnë komunitetin të uaj atje. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo? Urdhroni, ju lutem, ulni zërin e televizorit që të dëgjojmë mirë. Banojmë në Kamës. Po? Tokat i kanë zënë të tjerët, ne jemi pronarde, 751-shit. Po? Të tjerët i kanë zënë tokat dhe ne paguim lekët e tokat dhe kemi 15 vjetë.
Si paguani lekët? Çfarë do bëhet me punën tokave tona? Si paguani lekët? Mund ta sqaroni pak më mirë situatën? Në bashkinë e Kamcës nuk bëhet asnjë lloj veprimi nëse nuk do paguash lekët e tokave që janë dhënë. Ne që kemi, ja thëmë fjalë. E keni me 7501-in? Me, po. E keni ipotekuar si pronën tuaj? Po, gjithaj. Apo është thjesht tokë në përdorim? Në përdorim pra e kemi gjithë. Në përdorim nuk do thotë në përdorim nuk do thotë në pronësi. Ju e keni. Po do të bëhet punë tyre. Ne paguajmë tokat kurse ai tjetri e ka në domethënë ka për shtëpit. Punon tokën e gjitha. Unë që do të paguaj tokën e ti tjetëri? Po sigurisht keni pse të paguani ju, por me se kuptoj unë ju e keni regjistruar si tokë në pronësi, apo në përdorim? Më në e sqaroni? Në përdorim, zotni, neve kemi... Po kur është në përdorim dhe nuk e përdorni, si ka mundësi që të paguani taksën? Po e pra kërë është i gjitha. Atëre një hartë me sakte tokës që kanë në pronësi qytetarët, që tjetë të vendosë drejtësi në taksat që mblidhen. Urdhroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Të represim dikë tjetër që kur i bie telefonit është gati për të folur. Urdhroni, mirë mëngjes. Flisni, ju lutëm. Përsëri dikush tjetër që i ka rënë telefonit dhe nuk e di që është drejt për drejt në ekran. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Po. Dhe flasim nga Lushnja. Po, dhe çfarë problemi do sjellim këtë mirëmëngjes? Shkolla ka dhënë shkolla na kanë zënë ato, na kanë zënë gjithë këtu gati për fizikulturën të gjithë, na kanë zënë gati di tokë. Ka zënë tokën tuaj, ka zënë shkolla? Po jo, valla, pronën e shkollës. Ku do të zgjollamoj? Nuk e mora vesh mirë. Ku është problemi? Kanë zënë hapësirën e shkollës. Pra hapësira e shkollës është zënë nga kush është zënë? Pa qytetarë të më. Aha, pra kanë zënë hapësirat e shkollës. Kanë zënë këndë sportiv, gjitha gjerët. Ka qenë këndë sportiv dhe të gjitha këtoj kanë zënë qytetarët. Po, pas këtë bërë. Po, sikur ka pasu një urdhër për të pastruar oborët e shkollave dhe ambjendet e shkollave nga gjithkush që i ka okupuar ato. Me sa duket në Lushnjë nuk pasë funksionuar kjo gjë. Jo, vetëm firi, që janë qytetë të tjerë. Po, faleminderit edhe ju që sillni informacionin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Urdhroni, ju lutem. Me bashkimin e fesit. Po, bashkë po flasim, zotri. Urdhroni. Atëherë, jam i qytetar nga Berati dhe kemi fëmijët në shkollë në Tiranë. Po. Edhe tani ka flasur vjedhja në autobus brapë. Po. Se mos vendosin kamera këta në për autobuset që të monitorohet kjo gjë? Po, një sugjerim e vend që ne do të përcjellim si një sugjerim qytetar. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Jemi në Nisin Bashkiake 6. Në Tiranë, po. Po, në Tiranë, rruga Azi Tirani, rrugica Ali Kryetani, ne kam prishur rrugica Gjiza. Dhe aty është bërë një gjë që nuk e merr vesh se çfarë, nuk kalojmë dot. I kanë lënë sikur ka shpërcyer bomba. Dhe i kanë lënë ashtu të hapura. Kemi fëmijë të vegjël, kemi pleq. Nuk dalim dot. Nuk di se çfarë. Po pse i kanë hapur? Ka bën një investim apo çfarë? Do bëjnë projekt. Po rrugica po i kanë sheshuar të gjitha rrugicat dhe i kanë lënë ashtu të hapura. Pra projekti është në punë e sipër dhe duhet përfundoj sa më shpejt është qetësimi juaj. Nuk po punohet. Nuk po punohet. Jam prishur, janë sheshuar të gjitha, mund të vinë një gazetar dhe të shohë. Dhe ndërkohë është ndërprer puna. Po. Po, të filloj puna, të rregullohet diçka. Qartë. Sepse ne kam prishur, kishim më mirë kur ishin ashtu që i kishim bërë vetë, sa tani. E qartë, dhe është qetësimi juaj për problemin që keni në komunitet. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, flisni.
Bashkimi i Iri, jo? Po, flisni, publiku po në dëgjon. Po, pra, për të jetë i folë më tjetër. Ule zërin e televizorit që mos ngatërojë si shpo ngatërojë është tani. Po, po, jam i zonjë nga Kavaja. Po, dhe shpar problemi do një cilë një këtu? Në djetë. Flisni. Po, mirë, në kom probleme, kom i djallë, së mumë në është 38 vjetës. Po? I patë në 95.000 lekë, sa hënë e dirama jo hoqën. I lënë 20.000, 33 i për komunën e mes për japin ose të të komunës. Unë jam 70, 60.000 pension, jam si të shërbej kion. I kanë hequr... Që shërkon, që regullon që? I kanë hequr statusit në personin me afsit kufizuar, me sa kuptoj? Po pra, e hoqën, patë 95.000, i lënë 20.000. Se ka kap ushtrije, për e ushtrinë ka bu 18. Qartë edhe shqecimi juaj dhe unë jo falenderoj që ja besoni atë publiku të këti mëngjesi. Urdroni, mirë mëngjes. Halo. Urdroni, ju ludem. Halo. Mirë mëngjes, flisni, ju ludem. Mirë mëngjes. Po? Me zërë i bashkim po flatë. Po, urdroni, flisni. Më është deka të këni qëta probleme, dogë në kam, po që të gjofë, të ashti dhe të temë. Po, urdroni, kur pintoni mua, ja kemi thëmë publiku. Si shpërbimi pensionisëve e spëngjë i fare dhe shumë dhe dropës, si ka mos i këtë një të jonë që nuk pëj... Pra vrejtje e pare juaj është shpërbimi ullët për festën e fundvitit. Si ka mundësi gjithë rrëthimatit, pa një tërtore mishi, popullë i shatërsia, kodë dhe qajnë të trektaj mishin që i kanë për trektuar? Ky, ka mundë gjithë për asyri për këtë rrëth. Pa? Edhe... Gjithë të kam, ju falim deri shumë për telefonatën që... Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë mëngjes. Alo. Flisni pra. Alo, zoti bashkim. Po? Kisha një problem, e kam shtruar dhe njerë me përpara. Po, cili është problemi? Për darjen e ati rrugitës aty ku banoj të këpalati. Në qa zone? Në Lushnje, dhe biles kemi takuar shdo loj institucioni, kemi takuar dhe bashkim Finon që vjen në Lushnje. Po. Dhe do të shikojmë ku sekretari, mirë që nuk të pretë, mirë që ka dhe dorë, po thotë sa t'je mundë thotë a i gjallë në botë nuk do të hapat rrugitës atjetë. A i zotë një që ka zënë, ka hedhë dhe blindët, për të ngritur lartë kapë dhe thotë, zojmë, thotë mua, zere dritaren e dhomës, zere dritaren e banjës, unë kam bërë dhe një vrim që fut, ujnë që rrjetë dhe po alartë shkarkusin, e kam bërë brëna në vrim në banjës. Nuk di që farë të bejë, zoni bashkim, më ndimoni. Në ndima e medjes është vetëm që të ngrej zërin për këto probleme që në njerë lije në heshtje. Êshtë në problemet kër qytetarve blokojnë apsirat. Urdroni, mirë mëgjes. Alo. Mirë mëgjes, urdroni, ju ludem. Të në vërëzime. Urdroni, zotri, flisni. Edhe kjo zotri, me sa mora veshë, unë gatrua, duke të gjuar që ati ishtë një zot tjetër. Për zëri në televizorët tuaj, mërin me vones për shkak të kalimit nga antenat në antena. Urdroni. Mirë mëgjes. Alo. Urdroni, ju ludem. Përshëndetje, mirë mjesë. Urdroni, flisë një lëta. Po, unë kam halin tu për në Tiranë, kë Edi Rama dhe Jan dhe Lija, nuk e ti përshë ka do rëmuj fare, ka do qërqaf bulevardin e mas, kemi nga kalojnë, nuk kemi nga dalim. Për që e keni fjallën? Po, gjithë bulevardin mas është i prishur. Gjithë bulevardin mas, që nga universitetit deri ke Zoguzi. Nuk e ku kalon ke Ministria Drejtësisë. Ske ku kalon ke stacionit trenit, ka heqa dhe rrugën që të në shkurt ke stacionit trenit, ka heqa në gjithë pretë... E keni fjallën për mënyrën se si është organizuar qarkullimi mjetëve? Ka prishu dhe ka bëjt gjithë Tiranë në qaqaf, s'kemi ku kalon. Se s'ke ku kalon? Po ku t'kalojmë, s'kemi ku kalon me makina, gati s'kemi. Po tani një qendra këmësorë është do t'ketë qyteti, apo jo? Po e ke pane i herë si e ka bëjt Tiranën? Po, unë thuhtoj me makinë, nuk më duket që t'jetë prishur. Po, edhe në kam, po, thuhtoj ka bëtë gjithë qërqaf, ka vu ndanesa, skela, që nga rogë, aji universiteti, gjithë të dy krahët rrugës janë zanë. Shërë po banë,
po e marrin vetë ç'po bën. Janë zënë këto ditë? Po, kanë një javë më tepër se një javë që janë zënë. Ndoshta nga me këto panaire që po bëhen? Po jo me panaire, në shprish rruga, bulevardi qendrore, shprish. Në të dy krahët. Po, ja dhe një ankesë që vjen me zërin e këtij qytetari. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ky parafolti ka shumë të drejtë. Po. Është zënë komplet bulevardin, nga universiteti, dhe të stacionit treni. Okay. Ndoshta... Trafikun tani, se si të e shok, sa i të neshëm është në mes Tiranës. Ndoshta është zënë këtë javë, se... apo jo? Jo, është blokuar rruga me këto dhe gjëja do bëj bulevardin në 70 vjetës. Aha, ka filluar punimet e bulevardit, dhe nuk e kam konstatuar këtë gjë. A triparim asë po. Dhe bashkim, po vjedhin të lekë më shumë. Qartë edhe mënyra se si komentoni juve atë që përndodhë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Zotin bashkim? Po, bashkë po flasim, urdhroni. Duhet të bëja një pyetje në lidhje me pensionet. Po, cila është pyetja? Po, birri timi ka vdekur bashkëshorti janë vitin 2003. Po? Dhe neve tani ja hodhën pensionin e bashkëshorti se ajo kishte pension shteti. Kjo ishte kooperative, mi po tani haqi ka kaput ti 70.000 lekë. Po? Haqi është rritur, qa ere 2003 dhe i tani, me 70.000 lekë. Po? Duam tani që t'ja heqin këte, kemi vatën sigurime të shoqërore, thonë nuk hiqet, nuk i takonë. Pensioni kooperativës, që t'ja heqesh këtë sot dhe të marri prapa te. Pra mënyra se si logaritet pensioni, juve ju duket jo e drejtë. Si, tani, më i takon që t'ja kthesh apo jo? Duhet të pyesim specialistët se si janë vendosur kriteret. Nuk ju kanë sqaruar atje ku keni vajtur? Po, kur vajtëm neve ajere në fillim, na thonë që... Bet, dhe hoqim këshu, tani të thotë jo, nuk u takot. Nuk ju sqaruan që janë këto e këto kriterë, pra ndaj nuk ju takon? Jo, nuk në kanë, se nësë më gje. Atërë një kërkes për specialistin Fadil Kepi, që ndjekë me shumë vëmëndje shqetsimet e qytetarve, dhe i boton pastaj në gazetën Telegraf për gjigjet. Urdhroni, mirë ngjes. Ju lutëm flisni. Mirë ngjesi. Plas nga Berani. Po? Jemi disa miqë simpatizantë të stacionit tuaj. Po, urdhroni. Dhe dëgjojmë gjithmonë me vëmendje stacionin tuaj. Po, flisni. Na që ditë me analistin dhe kemi filluar të ashtë që të largohemi nga stacionin tuaj me analistin e Fatos Trubonjës. Pse? Në zirë një atëm gjithmonë shaj u dhe isat e Kosovës. Që shliruan e uqë. Kosovë me UÇK. Po, i bënë analizat e veta në këndvështrimi, nuk do thotë që ne do të nëzirim në ekran, vetëm ata që mendoj njësoj si ne, apo jo? O, pa, i kanë gjelur ati të ato së trupë bërë njëse të barë qashur, ne mi simpatizantë stacionit tuaj, po na ne verizët kërë stacion kur dela i. Po, ka dhe këndvështrime, më falë, po i sqaroj që ka dhe këndvështrime të ndryshme nga ato që mund kemi unë, apo ju, edhe ato duhet të përfajsojnë në ekran, apo jo? O, zëti bashkim, a i se kur është koke ze usit e vla, vetëm a i di, a i shajtë të gjithë njerë, për dalë të ashtë, se është turpë. Po ju që gjikoni, nuk e vendosni vetën si Zeus në këtë rast? Jo, nuk jam zë, unë jam një thjesht, nuk qytetar. Atëre, duke qenë të thjesht, duhet të dëgjojmë të gjithë këndvështrimet, apo jo? Nuk të lutem, janë një simpatizant në 24 gjuzi dhe... Po shumë mirë, dhe njës 24 është interesant, sepse sjellë të gjitha këndvështrimet dhe ato që ne mendojmë të kundryshe. Nuk do të që ne të gjenë vetëm ato që mendojmë si ne, apo jo? Atëre linë pjotja, letë bëjnë një referendum popli që përfatos Lubonjë, që e to apo se to? Po e rri puna për referendum, për një gazetar... A i shkrije nga trutëve, që a thoni më... Ja, tani të lutëm, ashtu më sfoni, por ne duhet të mësojmi që të digjojmë edhe këndvështrimin ndryshë dhe pasaj letë kemi mendimin tonë, apo jo? Urdhroni, më ngjes. Ngjes, do t'i vashim, ngjes. Urdhroni. Jam një zonjë. Dhe kita dy probleme për të folur. Në që një qikë mendimin ekonomike. Thoni që do shtohen ndimat ekonomike. Po cila ndimat ekonomike? Ta që janë pa funksi? Apo ata që ka shenë në marrë dhe një pune dhe nuk u darin asistentë? Duhet të shoj me imtësi se që parë parashikohet në dokumentat zyrtare. Po,
Kisha dhe diçka tjetër do t'i bashkë. Po. Kemi një reklamë që jepet teatrit të Tiranës. Po. Regjizorit Peter Londo. Po. Nuk dua ta ofendoj, po më bën përshtypje shumë në ajo reklama që jep të paktën me tema erotike. Gjeja më e ullu që mund të shikoj një fëmijë, është absurde. Si nuk ka një gjë, një teatr o ti? Si nuk përshkritin me ato filmat ose teatrat me tema familjare? Si qirte, sa për teatrin, sa për teatrin, teatri ka shfaqe shumë të bukura këto kohë. Po të bukura janë o ti? Bashkim, po jo. Ajo që thot, ajo që përmendët ju është një ndër komedit më të njohura në botë, Boing Boing, që është vënë në skenë nga regjizori Peter Londo. Ndërkohë në teatrin kombëtar ju mund të ndiqni të shfaqjet e fundit të një drame përsëri të realizuar mjeshtërisht Mashtrimi me regji të Artan Imamit. Nuk mund të themi që nuk kemi shfaqje të mira, po ne nuk shkojmë në to dhe kujtojmë se nuk ka, apo jo. Mirë, po Po ta shikosh nga ana morale, është skandal vetëm a ndepër në reklamë, çfarë mund të shtysh të shikosh një? Çfarë mund të shikosh një brezëri, një vetëm nuk ma lejon edukata të flas ato scena që jep atje. Pra mënyra se si është bërë reklama, thoni ju, nuk të ofron diçka të moralshme, po. Scena të tilla erotike. Megjithatë shfaqja të siguroj që është e bukur, ë. Po të shkosh ta shikosh, do thuash do krijoni mendim tjetër. Mirë, ta shikosh. Në ato skena të atyla. Qartë. Në besoj që në vjetën e këteja që unë jam një shikuse e regullë të filmave shqiptarë. Po? Po, ke qepë o ti shikosh, kur dhe filmin kafetani, ta shikosh një shinderë, ta zemë nuk të mërzitet. Nuk të mërzitet. Po si nuk ka një filme që nga në vjeta e këte, që të shikosh e të sa e shikosh, nuk do të androjë, nuk të sembe të munë. Me ta kam dëgjuar, do të androsh. Ja, do të themu një film, për shohën, që se pranon të debatojmë. Filmin në parullat, sloganet e keni parë? Po, ati ja blenë se... E pra, i viteve pas 90-ës është e film. Vdekja e Kalit, ju pëlqen? Po, edhe atë e kam parë. Po, pra, që ka dhe filma shumë serios dhe shumë të mirë. Qartë. Qartë dhe këndvështrimi juaj. Dhe mua më vjen mirë që është qetësojni për artin, dhe për që të parë se qetësojmë për artin, duhet të ndjekim atë, apo ja? Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, bashkë. Po? Mirë mëngjes. Mirë, urdhroni. 28 mjetër të forë shliruar Shqipërinë. Po? 28 mjetër politikanë po vjedhë Shqipërinë. E formuluat në një mënyrë interesante me një mënyrë të ojko. Patën, vjedhë edhe parë, pa ma se ku ka vjedhë drama me shokë, s'ka vjedhë kush. Qartë. Me ata, në ta kërkoj e popullë dhe dramën se do t'i bire mirë. Ndetjet mira. Po, ishte telefonate e fundit për ditën e sotme, ta njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.